Përshëndetje të gjithëve, kjo është Doza Juaj e Internetit. Ky person menaxhoi të krijonte një vorbull flake brenda një flluske. Hunter, are you hungry? You need. Don't let yourself be convinced to do something that you know is bad, and then Ian finally just shared with us. Dy vite më parë në Alaskë ra një tërmet I fuqishëm. Asnjë në shkollë nuk u dëmtua, por që shkaktoi shumë dëme materiale. Në rast se nuk e dinit, kështu flen astronautët në hapësirë. I think it's uncomfortable not having a mattress and a pillow, but without gravity, of course, you don't need anything to hold you up. You can just completely relax. Këto shkencëtar krijuan një robot që din të bëjë ski dhe të notojë në ujë. Kërcimtarët me radhë ndonjëherë I editojnë videot e tyre të duken me efekte maramëndse. Ky është fundi I videos, shpresoj të keni mësuar diçka të re dhe shihemi sërish shumë shpejt. Pafshim!